Do përpiqem të flas sa më shkurt, për shkak se së bashku me Fondacionin Shqiptar-Amerikan në orën 5:30 duhet të kolaborojmë dhe Teatrin e Operës. Butrintin e kolaboruam, siç e dini. Pazarin e Korçës, pazarin e ri këtu në Tiranë, stadiumin që Mal Stafa, base nuk e dini, po e kemi kolaboruar, e ta shtu quajtur në projekt Tumo, dhe shumë akte tjera nga këto, që do të dali në dritë besoj në ditën vim. Ndërkohë që sot këtu jemi për të filluar një proces transformus, rrënjësisht transformus, që është pjesë e revolucionit tonë digital, që u nxit në mënyrë të posaçme nga nxënësit me të cilët ne patëm një komunikim intensiv të koordinuar nga Ministria e Shtetit për Rinin dhe Fëmijët, lidhur me domosdoshmërinë e çuarjes në një nivel tjetër të laboratorëve të informatikës. Laboratorë që faktikisht figurojnë fizikisht në shkolla, por në të vërtetë kryen një pjesë shumë vogël, për mos thënë asgjë, të misionit të tyre, sepse janë realisht të dalë kohë në kushtet kur sot fëmijët e vegjël janë shumë më të avancuar dhe jashtëzakonisht më të shpejt se sa shpejtësia e ndryshimit logjistikës të bërë në gjithë të vite që kurse kanë filluar të vendosen laboratorët e informatikës. Atëherë ne u vum në lëvizje me shpejtësi dhe gjetëm në këtë rrugë edhe njërë tjetër një partner serios, një partner të besueshëm, një partner të super kualifikuar dhe një partner të gatshëm për të kontribuar edhe financiarisht së bashku me ne për ta nisur këtë proces. E fillojmë me 100 laboratorët e Parasmart, që janë laboratorë të gjeneratës më të fundit, në 100 shkolla të vendit tonë. Ndërkohë, ky është vetëm fillimi, ne do të vazhdojmë më tutje, sepse ambicia jonë është që me shpejtësi të shkojmë drejt plotësimit të gjithë shkollave me laboratorë smart, por sigurisht kjo kërkon financë dhe përveç financës kjo kërkon edhe një njohje të mirë të procesit. Kështu që me këto 100 shkolla të para ne do të kemi disa muaj kohë për të parë edhe se si do të funksionojë procesi, për të kuptuar se çfarë do të bëjmë më mirë, jo në aspektin e furnizimit laboratorëve, por në aspektin e mësimdhënies. Dhe ndërkohë, paralelisht me këtë, ne besoj nesër do të lançojmë përsëri me Fondin Shqiptar-Amerikan një tjetër program, që është programi i kodimit, pra i të mësuarit të kodimit për nxënësit të reja dhe të rinjtë që janë në arsimin para universitar. Edhe ky program është program që do të filloj me numra relativisht, them relativisht, jo tërësisht vegjël, por që ne duhem të kthejmë në një lëvizje rinore në sensin e plot fjales. Të dyja këto punë shkojnë paralelisht edhe me çka po bëjmë me Fondin Shqiptar Zhvillimit për sëri, për piramidën, e cila së shpejti do t'i të hapi dyert duke u transformuar në qendrën më të madhe
të inovacionit në rajonin tonë, dhe duke bërë streha për të reja dhe të rinj që do të shkojnë më tutje në fushën e teknologjisë, ashtu siç ndodh aktualisht me qendrën Tumo në një nga hapësirat e stadiumit ton kombëtar Erbenia dhe siç do të ndodh edhe me të tjera pika që ne do të hapim në pjesë të tjera të vendit aktualisht në Korç po zhvillohet kjo aktivitet në Vlorë planifikojmë që të kemi një qendër tjetër tek Sheshi Flamurit dhe kështu me radhë për të shtrirë sa më shumë në territor hapësirën e mësimit të teknologjisë dhe hapësirën e zhvillimit të fëmijëve, të vajzave dhe djemve për t'i dhënë në dorë një instrument që ju siguron punësim cilësor dhe ju siguron të ardhurat larta. E fundit që kam është se ne po përgatitemi që duke filluar nga viti i ri shkollor të kemi një sistem të ri të të mësuarit të lëndës të informatikës i cili do të shtrihet në të gjithë territorin e vendit. Jo vetëm në këto laboratore smart, po dhe në laboratoret ekzistuese për të rritur cilësinë e mësimdhënies përmes një skuadre mësuesish të përzgjedhur, të cilët në mënyrë të qëndërzuar do të lidhen me klasat në të gjithë territorin e vendit dhe kjo do të shërbejë qoftë për nxënësit, kjo do të shërbejë qoftë për mësuesit e informatikës që të kenë mundësi të rrisin kapacitetin e tyre duke pasur si thua këtë skuadër mësimdhënësish të super kualifikuar që do të sjellin një energji të re dhe të sjellin risi të rëndësishme në mësimin e informatikës. Unë besoj që në këtë periudhë kohe ne kemi planin e dur, pa tjetër që kemi dhe partnerët e dur. Michael i e tha që fondi është një partner dhe qëllimi është që ne të kemi dhe partnerët e tjerë, jo vetëm partnerë institucional si Banka Botërore që janë angazhuar për të financuar në këtë drejtim, po dhe partnerët e tjerë që ne po përpiqemi që t'i afrojmë drejt saj iniciative. Në mënyrë që Shqipëria e vitit 2030 tjetë tërësisht ndryshe në pikërisht kapacitetet e reja në funksion të teknologjisë dhe pa tjetër me një cikël punësimi të rinjve që është një cikël i ri që ju garanton punësim cilësor pa lëvizur, pa qënë detyruar lëvizin nga shpia, pa qënë detyruar lëvizin nga dhe ujtyre, por duke u integruar në tregun global përmes dijeve të përfituar brënda këti sistemi dhe duke ofruar dijet e tyre për kompani ku do mbot. Sot kemi një numër të rinjë që e bëjnë të, janë të rinjë të talentuar, janë të rinjë të angazhuar me vullnet madh individual në këtë punë, dhe shëmbulli i tyre është një burim frymëzimi për ne që ne ta kthejmë këtë në një lëvizje. Dhe pa tjetër që do t'ja dalim përsa kohë kemi partnerë si fondi, që bën një rrugë e dy pune dhe i kolaboron këto pasurit tona, edhe i bën që këto pasurit tona të dalin në dritë edhe të përfitojnë të gjithë. Pastaj, vetë shqiptarët që dëgjojnë qoftë për kolaborimin, qoftë për daljen në dritë, e ndajnë mendjen se çfarë është se o njëra o tjetra nuk mund të jenë të dyja bashkë. Por meqense kjo puna e butrintit doli fuqishëm këtë muajin e fundit, unë doja që
Michael Granovit, i cili është edhe shtetës shqiptar për vështirëve, ti bëja një urim publik, sepse më në fundu pakzua si i korruptuar. Kishe shumë kohë në fakt që e prisja që ta merte edhe kjo këtë pakzim, të laj në këtë ujin e Baltës edhe të pakzoj. Shri Michael, welcome to the Club of Corrupted and Criminals, and I'm sure you'll feel much better and a real grown-up, finally. Shumë faleminderit gjithë. Do na falni sepse kemi një gjë tjetër, kështu që mbas në shkrimit do duhet largohemi me shpejtësi dhe nuk do mundemi që të komunikojmë nga afër me gjithë këto fytyra bukura për të energji që duhet sur s'kan lidhje fare me Shqipërinë që përfaqësoni shkretin. Faleminderit.